Muajt e verës shënojnë fluksin më të lartë sa i takon kontrolli teknik të mjeteve. Tek dega e kontrolli teknik në Korçë, gjatë muajt gusht janë kryer rreth 100 kontrole në ditë, ndërsa rezulton se nga totali i kontrolleve të mjeteve, rreth 25% e tyre nuk e kalojnë testin për shkak të defekteve të ndryshme të identifikuara në mjet. Ne punojmë me orare të zgjatura, deri në vendin e shërbimit të qytetarit të fundit që vjen dhe paraqitet në sportel. Mesatarja rreth 25% e mjeteve rezultojnë në ngeles në test. Si rezultati i problematikave që mund të kenë qoftë në sistemin e djegjes, qoftë në sistemin e frenimit, qoftë në sistemin e drejtimit, qoftë edhe në sistemi vizuale. Përgjegjësi Artur Make thosë se në përgjithësi gjendja e mjeteve është e mirë dhe kujdesi i drejtuesve është rritur ndjeshëm. Shohim në rrugët tona, shohim mjetet 5 apo 10 vjeçarit të fundit. Make thosë se rezervimi online përmes portalit i Albania ka sjell lehtësi pasi janë shmangur radhët në pritje për të kryer kolaudimin. Qytetari rezervon datën, orën dhe vjen sipas orarit rezervimit që ka marrë nga sistemi. Kjo bën që neve të eliminojmë radhët e gjata, pra qytetarët mos jenë në pritje, por koha e shërbimit të jetë minimale. Kur themi minimale, të arrim deri në 25-30 minuta, koha e nga momenti i paraqitjes së qytetarit në qendrën e kontrollit teknik deri në marrjen e rezultatit. Që prej fillimit të vitit në Korçë janë kryer 10.759 kontrole.